Nëse si keni parë jo atë çfarë është bërë deri më tash nga institucionet përgjegjëse, qoftë rektorati, qoftë Ministria e Arsimit për të përgatitur për një vitin e ri akademik. Si që përmendë dhe profesori, duke qenë që kemi qenë të njoftuar, kemi një provojë nga mësimi online, ne dimë që asnjëherë mësimi online nuk mund të zëvendësojë mësimin fizik. Mësimi fizik është diçka që është e pamundur që të zëvendësohet. Mirë po, rektorati i ka marrë disa vendime që disa fakultetet të cilat e kanë obligative praktikën, se që është për shembull fakulteti i mjekësisë, PSHMN-s, që punojnë laboratore, i artëve, dhe fakulteti i bujqësisë dhe shumë fakultetet tjera, dhe një pjesë ushtrime, që ati kanë obligative të vazhdojnë në mënyrë fizike, kurse pjesë atë tjetër të jetë online, për shkak të pandemisë dhe gjendjes trantë të njemi duke kaluar. Mirë po edhe fillimi i vitit ri akademik, janë bërë pregaditit e duara, edhe pse ka filluar me vonesë për shkak të pandemisë, në të kaluarën provimi pranues është mbajtur në qershor, kurse sot mbahet provimi, do më thoni, par pranues në bëhet në tëtor, që pritët që të fillimi vitit akademik për vitin e parë të nisë nga fillimi i nëntorit ose nga fundi i tëtorit. Dhe që janë bërë pregaditët e tura për nisën e vitit të akademik. A keni pasë si parlament studentor ndonjë kërkesë të veçantë për fillimin e këtij vite? Po, kemi pasur disa kërkesa, mirë po kërkesa kryesore ka qenë hapja e konviktit. Pasi që ne e dim që shumica e studentëve jetojnë jashtë Prishtinës dhe kanë të pamundur që të udhtojnë. Për shembull, një student i cili jeton në Istok, Pej ose Prizren, nevojitet, domethënë që një biletë për me ardhur në Prishtinë kushton 4 euro. Për të kthyer për Istok 4 euro, 8 euro plus ushqimin dhe shpenzimet e tjera janë një kosto me të vërtetë më. Që ende nuk është marrë vendim. Mirë, po kemi diskutuar me drejtorin e konvikte, kemi pasur sot takim edhe me IKSHPK-n, domethënë dhe kemi vërejtur një gatishmëri që të hapen konviktet, mirë po të hapen në mënyrë në numër më të kufizuar. Ende nuk është marrë vendimi, jemi në negociata edhe me Ministrinë e Arsimit. Do që nëse vendoset të hapet në mënyrë ose në numër më të kufizuar, kush do të ketë përparësi? Do të kenë përparësi studentët që jetojnë jashtë Prishtinës, sa më jashtë Prishtinës, do të thonë. Jo, se Prishtinës reale është një tjetër konvikte. Po kuptohet. Edhe do të kenë përparësi ta studentët që kanë ligjëratat fizike, në disa, do të thonë, të gjitha këto njësitë akademike që kanë ligjëratat fizike, do të kenë përparësi. Si studentët e fakultetit mjekësisë dhe të tjera. Bujqësisë dhe të arteve të tjera.